Bulgaria sërish do të përbalet me negociatat të vështira dhe të gjata për të formuar koalicionin qeveritar, pasi edhe zgjedhjet e pesta parlamentare në dy vitet e fundit nuk prodhuan një fitues të qartë. Bloku që u udhichet nga partia Gjerpe ish kryeministri të Bojko Borisov fitoi 26.5% të votave në zgjedhjet e së dielës, derisa koalicioni reformues pro-perëndimor që u udhichet nga Vazhdoj me ndryshimet fitoi 24.9% të votave, thon rezultatet preliminare pas 96% të votave të numëruara. Në vendin e tretë me 14.4% të votave është partia Rilindja, që mbështetet presidentin rus Vladimir Putin në luftën në Ukrainë kurse pragun prej 10% e ka kaluar edhe partia Lëvizja për të drejta dhe lirimi 13%. Në Macedoninë e Veriut, përzgjedhjet bullgare është votuar në 7 vend votime, si pas të dhënave të këqëzës bullgare. Më së shumë të votuës ka pasur në shkup 185, kurse më pak në Tetov 8. Numri për gjithë shumë i shtetasve bullgarë që kam votuar në Macedoninë e Veriut ka qenë 452. Kriza shumë vjeqare politike në Bulgari ka detiruar vendin që ta anuloj hyrje në Eurozon, kurse ende nuk është miratuar bugjeti për këtë vit. Në dy vitet e fundit, Bulgaria në të shumë të n u dhe nga qeveri të përkoshme teknike të emëruar nga presidenti Rumen Radev.